Yeah, it sinks down. Pishina e Pazakonte, quajtur ndryshe Pishina e Vdekjes, së ndodhet në Kauai të Hawaii. Të shumë janë turistët që kanë dashur të përballen me të, por nuk kanë gjetur guximin për të hedhur në ujë. Por një frikë e tillë është mposhtur nga tre të rinj, të cilët kishin vendosur të sfidonin natyrën, duke u hedhur në pishinën e vdekjes. Ajo që ndodh pasi të rinjt hidhen në pishinën e ndërtuar nga vetë natyra është e pabesueshme. Para se ata të hidhen, uji është shumë i qetë, por vetëm pak sekonda pasi ata notojnë në të dhe ngjiten mbi shkëmbin që rrethojnë pishinën e frikshme, niveli i ujit rritet papritur dhe tre të rinjt bien sërish në ujin tashmë të egërsuar së tepërmi. They call that shooting the ball.